Punimet për projektin Veliera vazhdojnë pa tabelën informuese që është një detyrim ligjor dhe pa një fat për finalizimin e tij. Në një intervist për Adrianet, urbanisti Ardian Muka e cilëson si veprën më korruptive të rilindjes në Durrës, pa në shkaluar kaosin e kryuar në qërkullimin e automjeteve. Një projekti kontestuar nga shoqëria civile dhe opozita, ngritur mbi historinë e qytetit. Kontraversiteti i mendimeve dhe vizionit të Ramës ka gjetur përputhjen dhe simbiozën me korrupsionin e bashkisë së Durrësit, deklaron specialisti i fushës, i cili shes si zgjidhje referendumin, nëse ky projekt duhet të qëndroj apo të zhvohet. Si specialisti fushës, pjesa ekonomike, tash gjithë dursakët e kam qartë, që kjo ishte një bluf i madh, ishte një vepër, unë mund ta them me plot gojë, është vepra më korruptive e rilindjes në Durrës. Për sa i takon pjesës së urbanistikës, ky projekt nuk thot asgjë qytetit, përveç se i ka krijuar shumë më tepër kaos, problematikë në transport, si në transportin në lëvizjen pedonale, ashtu dhe në pjesën e automjeteve. Si projekt, ju e shihni, është diçka imponente mbi ato që janë veprat e Durrësit, pra krenaria e Durrësit, Tora, muri venecian, për të mos folur për dëmin që i ka shkaktuar pastaj pjesës arkeologjisë për ato artefakte që u gjetën gjatë ndërtimit. Nuk kishte si ndodhte ndryshe, nga momenti i parë ky projekt u kontestua nga qytetarët, u kontestua nga shoqëria civile, u kontestua nga opozita, por ishte vizioni e Edi Ramës. Ishte vizioni e Edi Ramës dhe kjo është faqja më e pastër ku këtu kontraversiteti i mendimeve dhe vizionit tij të Ramës gjeti përputhjen dhe simbiozën me korrupsionin e bashkisë Durrësit. Dhe rezultati është ky. Kemi një vepër që i ka kushtuar deri tani 6 milion me TVSH euro qytetit Durrësit. I kanë shtuar dhe 850 milion lekë të vjetra sepse nuk mjaftuan për këtë projekt. Dhe vepra është një kapanon metalik i vendosur mbi një nënkalim me 15.000 metra kub beton. Qytetarët dursak le ta gjykojnë. Për mendimin tim, kjo vepër një orë më parë duhet rishikuar në tërsinë e vet. Besoj që me ndryshimet e pritshme që neve do të kemi, do propozoja qytetit që të kalonte një referendum. Pra le të shprehen qytetarët dursak e duan këtë vepër, sa të padomosdoshme, aq edhe korruptive, apo duan që qyteti t'i kthehet as ndoftë ashtu siç ishte. Ku pozicionin dominant do ta kishte Tora, do ta kishte muri venecian, do ta kishte hapësira urbane e krijuar këtu dhe jo kjo vepër që thash për Durrësin i kujton ato kallamat me atë çadrën që unë i mbaj mend kur kemi qenë fëmijë. Mirë, po për ne ai moment ka qenë një moment denigrues, pra kush shkonte me këtë dhe nuk kishte një çadër për të mbrojt nga djeli, ishe një moment pak që të shifshin këte për në kujton Rama, këte për i kujton Rama dursakve, që juve keni ngelur ke kjo. E ka bërë pak më të stilizuar, por dursakve i kujton të kaluarën. Por, a është të mundur të zhbohet ky projekt? Duke vënë theksin të dëmi që i ka bërë qytetit, urbanisti Muka nuk është të pa mundur këtë hap. Një monster e cilëson a i këtë projekt, i cili nuk dihet se kur do të përfundoj, por në këtë fazë ka sjell disa problematika për qytetarët dursak. Çdo gjë mund të zhbohet, çdo gjë që ndërtohet dhe mund të prishet. Tu problemi është që këtu janë shpenzuar shumë fonde publike dhe vizioni i kësaj vepre për qytetin e Durrësit i ka bërë dëm. Arkitektit Kazamonti që nga paraqitja parë që bëri, shoqëria civile, unë e kemi kontestuar nga momenti i parë, i tham në atë kohë ja përsërisim prapë sot. Në qoftë se do kishte ndërtuar këtë vepër, ta kishte propozuar në Palazzi Uffici, në Firenze nga i është, në Koloseum e Romës, apo në Duomën e Milanos, pra 20 metra, 30 metra larg këtyre objekteve, me siguri ata do të konsideronin për të çmendur. Nuk mjafton që Bashkia e Durrësit t'i japë një detyrë projektimi dhe ky zotëri ti shkoj pas fijes të projektit edhe atë çfarë është vizioni i bashkisë, që s'është i bashkisë, po është i Ramës. E kam ndjekur të gjitha shkallët e tjera. Ktu në Krim është Agjencia Shtetërore e Arkeologjisë, e famshme Asha, është Komiteti i Arkeologjisë,
është ai i restaurimeve, është Instituti i Monumenteve, është Ministria e Kulturës, është dega e Durrësit që i takon të bëmte monitorimin e gjithë këtij procesi. Fakti është që neve jemi përballë kësaj mostre, mostër betoni dhe mostër çeliku për momentin, që nuk dihet kur do mbarojë, nuk dihet se si do të përfundojë nga ana estetike, por dim diçka. Për momentin problemin e ka dhënë në transport, problemin e ka dhënë në viabilitet, problemin e ka dhënë që është diçka, një çiban i vendosur në mënyrë shumë artificiale në atë që është kompletë situata urbane e kësaj qendre të Durrësit. 6 milion euro ka kushtuar ky projekt pa llogaritur vlerën prej 850 milion lekësh të vjetër, shtesë kontrate që u miratuan rreth një viti më parë, në kohën kur vendi ishte në izolim të plot si pasojë masave kufizuese ndaj COVID-19.